Dhe të doa shërmesh të emisionit Familia Uni mi këty në një intervist tjetër. Unë falenderoj shumë se cilin prej juve që jeni besnik dhe që jeni nga fillimi duke ndjekur bisedat me mësafirët dhe temen që kemi përzgjedhur sot flasim. E di që gjitha nana që po na ndjekin ka shtëpit, kanë eksperiencat të ndryshme në vendet ku kanë lindur, duke filluar nga gjyshet, nga nanat, nga motrat, edhe nga ne vet ku eksperiencat tona janë të ndryshme sepse dallojmë edhe në kohën kur jetojmë dhe vështirësitë të cilat janë përballur ndëgjuar edhe nga mamit e pensionuar tashmë, ndërkohë do të flasim për një realitet që ndodh në Prishtinë, në kryeqytet, ku vijnë nga të gjitha komunat për të lindur. Edhe gjithë këtë eksperiencë dhe gjithë këtë bisedë do ta bëjmë me mamin Vjollta Jusufi, cilën e kemi tashmë në studio. Mirëserdhe Vjollt. Mirëserdhe Vjollt. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë juve për kohën që ke gjetë me qenë bashkë me neve dhe me nda gjithë këtë rrëfim të punës suaj sa vjeçare. 22 vjeçare, që janë shumë. E keni pasur sfide në eksperienca ndryshme. Në eksperienca të ndryshme. A keni punuar çdo herë në Prishtinë? Po, gjithmonë. Keni qenë ginekologjisë në Prishtinë. Po, gjatë këtyre 22 viteve, unë po besoj që keni dalluar ndryshime të shumta, qoftë në rolin e juaj, qoftë edhe në informimin e nanave, gatishmërinë e tyre për me sjell foshnjën e jetë. Fillimisht, mund të më thonë lirisht se ti je një mami. Është të dashurash një profesion. Se po nuk e dashurove, atëherë nuk do të ndihesh mirë. Po. Për shkak se mamia është e pakrahasueshme, mi krahasu me profesionet e tjera. Tash kur po e them e pakrahasueshme, është për shkak se mamia përveç se kryen detyrën e saj si profesioniste, ajo kryen edhe detyrën e psikologës, se ne e dim që gjatë shtatzanis rrjedhën disa ndryshime emocionale të nanës, pavarësisht që nuk cilësohen si smundje. Shumë ndryshime. Që nuk cilësohen si smundje, mirë po ka nevojë edhe për këshilla psikologjike, rujtjen e nanës për shkak ndryshimit emocional hormonal që ndodhën periudhën e shtatzanis, sepse kanë të edhe rrezikun për depresionin postpartal, që për llogaritë depresionin pas lindjes. Po. Përveç se e lund rolin e saj edhe të psikologës, përveç asaj profesionistës, mamia lund rolin edhe të këshilluesës. Tash mos e flasim vetëm momentet kur nana na vjen rreth klinikës ginekologjisë, që na vjen në përgatitjen për lindje, që ka paranatalen, që ka periudhën gjatë lindjes edhe që ka postpartalen apo periudhën pas lindjes. Mirë po, një mami është e gatshme gjithmonë edhe është e thirrur profesionin e saj që të jep këshilla edhe në përkushte shtëpiake apo të përgjigjet nanave prej fillimit shtatzanisë deri në përfundimin e lehonisë. Mbrana klinikës ku unë punoj, fatkeqësisht hasëm shumë sfida. Mamit gjithmonë kanë hasën për sfida, ashtu si që e citoj edhe mamia Gjelane. Sidomos ato që kanë hasë gjatë periudhës të luftës, ku kanë pas dy jetë. Përveç që mamia ka shpëtimin e një jete, a ka gjë më të bukur se ta sjellësh edhe një jetë shtesë, që i përmban dy jetë. Më kujdes edhe për nanën, edhe për periudhën e foshnjës. Si sfidë e dytë, ne e dim që kena pas periudhën e pandemisë. Mbrana klinikës tonë, ka qenë një sfidë e rëndë, një virus i panjohur, si për popullatën, ashtu edhe për profesionistë shëndetësorë, që fatkeqësisht na ka prekë edhe nana shtatzana. Se gjatë shtatzanisë, sistemi respirator ndryshon. Ndërsa fatkeqësisht edhe vetë virusi ka qenë atak i sistemit respirator. Ballafaqimi i mamis aty ka qenë luftim i dyanshëm. Për shkak se një mami gjatë periudhave ku nëna vjen përgatitje për lindjen, janë spaku 12 deri 24 orë. Është periudha prej periudhës prodormale, që për llogaritet periudha e përgatitjes për lindje e deri te asoj placentare apo përfundimi i lindjes, që për llogaritet përfundimi i lindjes apo dalja e fëmijës në jetë. Ajo përveç se ka rrezikuar dhe shëndetin e saj, që ka qëndruar non-stop afër nanës në gjitha periudhat e lindjes, ajo ka pasur edhe anën me rujtonën emocionale të nanës në psikologji, që mos mund diku psikologjia e nanës gjatë periudhave të lindjes. Ndërsa si sfida tjera, se me sfida, sa rënda kena mjaftë shumë sfida, fatkeqësisht, numri vogël i mamive me krahasu me numrin e pacientave që vinë mbrana institucionit tonë. Klinika jonë i ka 219 mamia. Që mund të më thonë lirisht që para 4 vite ka qenë 240, pensionimi mamiave, mushat e shtimit mamiave e kanë reduktu numren. Mos shtimi mamiave, mbyllja e maternitetet në vendet tjera që i pamundson qytetarëve që mi pasë shërbimet ma të ofërta në për ato institucione, mbyllja e departamentit mamis,
Ne kemi rrezikun tash që me kalimin e viteve, me moshën e mamive, ka me ardhë edhe pamundësia për me pas mami profesioniste, po e flas, se nuk mundet një mami fillestare me kryu detyren e mamis profesioniste, se spaku 3 vite duhet me qenë përvoj pune në sallën e lindjes për me ushtru tama një detyr profesionale ashtu siç është e nevojshme për më kujdes, si për nanën, ashtu edhe për fushnjën. Vjosa, na trego pak, me qenë se kjo lamia e institucione, besoj që ndoshta edhe me thirrjen e shoqatës, siç e bëri edhe zonja Makbule, të rregullohet dhe të shtohet kuadri. Na trego pak për momentet e para kur një grua është atë zonë paraqitet që të kjo që të marrë ndihmën apo këshillat tuaja të nevojshme, cilat ato kërkesat e para, të drejt për drejt, a me njëherë pos atakohen me ju? A e presin veshkohen e lindjes, kërësisht. Jo. Fillimisht i mirat anamneza, që është prej aty në subjektive, dhe rejt aja objektive që paraqitet. Ashtë si subjektiv, na e pisëm nonën, tash ashtë në periudhën e lindjes, arsyet, pse ju ka paraqitë në institucionin qendrëtor? Se pa e pas një arsye, as një nën, brenda 7 anë i saj, deri vjen periudha javës 38 dënjave në 41, që për logaritet në milenar, 7 anë nuk paraqitet në institucionin qendrëtor, pa e pas një frikë, ose pa e pas një problem qendrëtor, apo një shqetësim që ka mujtë mi u paraqitë. Ndërsa se edhe në objektive që paraqitet që mirët fillestarisht tek nonat, është ekzaminimet, me pasë a është përgatitur për lindje, a është në fazën e përgatitjes për lindje, që është faza që thash prodormalja, e para që fillon dilatimi i qafës mitrës për me ardhur deri te lindja, këshilla e nonës, këshillat e nonave. Se mbyllja këshillimoreve na i ka vështirësuar vajagi punën brenda institucionit qendrëtor. Apo mos them që nuk i bëu. Kjo fluksin e kërkesat brenda institucionit? Vështirësinë e mamis në profesion. Po. Se fluksin na i ka pamundsuar numri vogël i mamijave në për vendet rurale, mbyllja materniteteve, që i cilësun edhe kolegit e mija para prake. Po kjo e ka rritë punën e mamis me krahasu me numrin e pacientave që vinë brenda institucionit shëndetësore. Kapaciteti është i vogël, kapaciteti është i vogël, gjithë atyre që ka nevojë. Pa tjetër se ashtu. Tash, përveç se pelun rolin se duhet me këshillu, me përgatit për lindje, se ne dim që lindja pa e gjesh, një farë sfide e ronë, që i atakon femrës në ato momente, mirë po është një pritje ëmbël. Tash, ajo që nga bëneve ma e ljumëtura që është kur gjatë përfundimit lindjes, jenë falenderimit e nonave që ndonë të knaqëra edhe sielja një jetë tjetër që nga vjenë një poshin. Që është mjaft e shenjtë. Po Vjollc, më falë që pëndërpej. Unë për shikues të tonë, pa tjetër që do doja eksperiencia ju të 22 vjeqare, edhe një libër nuk do dilte të shkruan të gjithë eksperiencat që ke dhe gjithë nonat që kanë kaluar me ndimin e ju, juajnë dhe kolegeve tuaja, a ke i kështu, a lidhesh emocionalisht me pacientet, a i mbon mend, a ka raste kur mbon kontakti me atë nona? Ajo që ka mbon mas shumë ditë lumë tërë është kjo pjesë. Se në tërkohë ndinja empati me nonën, se tash ne edhim që shumica e mamia më rëndë institucioneve shëndetësore janë gjinisë femrore. Pa dyshim që na edhe kina me bashkë ndi në atë aspektin e femrës që vetë edhe kemi kalu në vërë ato faza që kaluj nonat. Edhe që ka më bënë mas shumë të ljumë të rështë kërë pasi që ta përfundojnë trajtimin që marrën më rëna klinikës gjinekologjit, ato përshëndetjet me të cilet na i dhonë pas, ku edhe me shumë mitën për i pacienteve të akuhëm, e kam fatin shpesherë t'i kam edhe studente pas. Ajo më bënë mas shumë t'i t'lumë tërse, unë jam edhe ligjiruse në kolegjin ABE, jam një ligjiruse për shëndetin e grus, që fatë mirë se e kumë pas atë fatë mi përgadi gjeneratat e rria në këtë profesion. Aty kërja ta koj pacientët me të cilat këmë pas një eksperiencë të mirë më brenda institucioneve shëndetësore që këmë bashkë ndje me vetë pacientën edhe me knatësit e saj që është ndo prej institucionit ku më punoj, jo vetëm nga ona ime, për dhe nga ona e kolegeve të mija që e bojnë një punë shkëllqyshme më brenda ati institucionit, atëherë e më bënë mundi masë shumë të krenonë këtë profesion. Ndërko, a mund është me nga kujtu ndo një rast që të kujtohet qoftë i vështirë, qoftë sfiduës, me që përmende që profesioni ju i ka sfida dhe ka momente jo është dëherë gëzimi, apo dhe të veçantë, sepse ka raste kur vinë dhe lindin 3 njak, ka pas dhe 5 njak, dhe është një magjin vetë, të themi, kjo që ndodhë. Saranda, na kemi shumë hyrje daljet pacientave në randa rarit punës. Për e logarit i hyrje daljet pacientave se 12-24 orë është qëndrimi një pacient e pas lindjes normalin.
po e flasëm në atë kuptimin kur nuk ka komplikacione. Po. Ndërsa të lindjet pas prerjes cezariane, ato qëndrojnë deri në 3-4 ditë, me të cilën është në protokollin klinik, apo mbrana menaxhmentit tonë. Ka eksperienca me histori ndryshme. Tash, më kretë karierën ku minimalisht gjatë orarit tim të punës për 12 orë që punoj në atë institucion, historit janë ndryshme, po shumica prej tyre janë e kanë qasjen pozitive. Tash, mos i flasëm edhe ont kur na ndihmi emocionalisht, keq aty ku nuk mundemi me ndihmu. Aty ku nuk mundemi me ndihmu. Tash, kur po e flasë që nuk mundemi me ndihmu, është kur nuk është kompetencën tonë ndihmes. Zakonisht ajo që na prek më shumë ti është kur foshnjët i lindin para kohe, kur mundohen me kërku informacione tek mamit që nuk jena përgjegjëse me dhonat informacion. Tash, ne e dim që qytetarët, mamia është gjithmonë afër pacientit, ajo e kërkon informacionin te personi më i afërt, që është shef afër vetes. E aty ndina personalisht keq kur nuk mundem ju dhon përgjigje, duket se pacientët nuk ndihen mirë kur nuk e japni përgjigje që nuk është kompetencën time, se ajo është kompetencën e doktorit apo mjekut pediatër apo ginekologut. Edhe kështu që ato eksperiencat me të cilat fatmirësisht i kena të mangëta, pozitive i kena në shumicën e kohës, po se cila është historinë vete, tash për me marrë me tjertësu në i rast diçka, është se na ato periudat kur pacientat kanë dhimbje, ato nuk është diçka që mbetet mendjen tonë, se ne e dim që del nga vetja pacienti, edhe është etik mbrenda punës që me rujt atë fshetsin, apo që çka mundet me ndonë në atë momente, apo fjallë që mundet me posedunon atë në atë momente, edhe krejt baziken që na e kushtojnë a kundërsoj, është se kundrejt sojna është se na i perceptohme anën emocionale me bashkë në dijë, bashkë me pacientin, se merë nësishme janë procesin ku fillojnë dhimbjet është për përshkroja morale dhe emocionale bisa e dyanshme. Në pëndëllitëm këtu me qënë se ju jeni krahu i djathti në nëse me cilë ndoshtë ta shëshrot me lindja apo me gjithë shtazanisë së saj, por në momentet të fundit të shtazanisë, sa është ai besimi që ju ofrohet nga familjarët e tjerë, pra pëtalon në dorë një mamisë dhe qështë e ndjenja atë afërsin e familjarëve, pra a e ndjenja atë besimin nga ta? Mamia... Sepse kemi pa shumë raste të ndryshme të cilat në base... Ajo është mirë kuptushme se gjendje emocionale njerëzve tash kur nuk janë këtë profesion, normalisht që tolerohen edhe kur kanë keq kuptime, për e flasë ju, mos trajtime. Mirë po... Nëse staf shëndetësor, aty mbrenda klinikës, jo vetëm unë personalisht, por gjithë kolegët, gjithmonë mundohemi se mamia është edhe pjesë e familjes. Po. Ajo nuk është vetëm pjesë e nënës shtatzon, po ajo e këshillon edhe familjen. Vitet e mëhershme ne e dim që kjo ka qenë tradicionale vetëm për femrat. Nuk ka qenë tradicionale e gjinisë mashkullore, mirë po tash mundem të them lirisht që fal avancimit mamive, fal këshillimit mamive që i japëm edhe tek bashkëshortet. Po marrin pjesë edhe në gjitha periudat edhe po kanë informacione prej fillimit që shtazanis e kur po vinë mbrenda institucioneve shëndetësore ajo qka na mundemi mi përkrojmë se ata e mendojnë gjithmonë se lindja përfundon për një orë apo për 30 minuta se s'kanë informacione rrëth qështjes që se sos gjatë një lindje po e flasë informacione për bazën e shtazanis edhe se qatë periudës që ka me lindë një non e kanë informacion bazik para prakin këshillim mi po sos gjatë ato e kanë vetë stafi shëndetësor, që e bi i përketonës gjinekologut fillimesh, se është detyre gjinekologut, ajo përcilja e dilatimit, si pjesë e mamis është vetëm këshilimi, edhe për kujdesja nënës, në bazë të egzaminimi që mjeku apo gjinekologu e ka bazuar para prakisht. Ne vetëm e një jofëm si informacion se një shtazani nuk mundet me përfundu në 30 minut që na po ure në parë që ju po e pretendone se mundet me ndodhë, po një shtazani e shëndechme është prej 12 deri në periudën 24 orë, pritje, të pritje së ambel, të ligës. Dhe me pas atë kohën e nevajshme. Po, një gja shumë interesante, po më bëmë përshtypje se po flitët gjatë gjithë kohë është që duhet të këshilohet nana, duhet të jetë non-stop në gjendje që të procesoj të gjitha ato funksion, problemet fiziologike që mundën me ndonë dështë atë të fëmija, po a ka edhe bura, meshkojt, pra babalart, a interesohen për këshilim se si ta ndjekin atë procesin e zhvillimit fëmijës pas lindjes, pra bashkë me nënën, apo thjesht nëna është gjithmonë ajo që është më e involvuar, po,
që të përkujdeset më shumë? A shtritur numri i vedisimit, do thënë? Pa tjetër së shtrit numri i vedisimit edhe të gjinia mashkullore. Mirë po, mbyllja këshillimore së mrena klinikës, ju thashtë edhe pak ma jere, se bagi ne ka vështirësu punën. Se ne e dim që tash në periudën e pas lindjes, ka nevoj për kroje emocionale, ka nevoj për kroje fizike, ka nevoj për kroje gjithonjes, që ne e dim që nona të rejë, zakonisht e gjithonja është ajo që është shëndeti i arshëm i femijës. Stafi shëndetësor apo mamit në për institucionet tona munduhen ato format e tyre me dhanë këshillimin edhe të bashkëshort, edhe të knonat. Mirë po ne e dim që shumice në irnave bashkëshort nuk i kena prezent brenda periudhës në salës lindjese, e dim që i kemi një hapsir në gusht, e dim që nuk është shumë e përstashme. A ka kërkesa që të marrin pjesë në salën e lindjeve? Jo të shumëta, jënë të mangëta. Mirë po, nuk është e realizushme për momentin, për arsye se nuk jënë përgaditun para prakisht. Nuk jënë përgaditun para prakisht. Nëse janë përgaditun në aspektin psikologik, në përbalimin e dhimbjes në anës, atëherë mundëmi të me hofës në vështirësia dhe gjinia mashkullore, në që kësët nuk është i përgaditur para prakisht prej fillimit shtazanise dhe rinë periudhen kërë fillojnë dhimbjet e shtimit. Do të ishte më mirë që të shihte si që ka pëndurë në atë proces që ndoshta do të ishte më empatik? Po shpresun që në të ardhmen do të realizohet në gjithë tjilë, mirë po nuk është kompetencën tona se profesionist atë, se është në instanca tjera, se duke të fillimisht mi hapë këshillimoret, mi përgadit bashkëshart, me përgadit edhe nane besa, se na po kena vështirësin kërësore për kema atë, që edhe nana nuk po mundet me marrë këshillimin e duhur për balafaqimin me dhimbje që kam i përjetu atë, po për shpresojmë që me kalimin e kohës, me hapin apsirave më të mdoja, me vedisimin më të madhë gjinis më shkollore për me marrë pjesë të një lindje, ka më realizu edhe një gjithë tjilë. Êshtë pozitivitet më realizu edhe një gjithë tjilë. Absolutisht, po vetë e të tjera të gjithë. Gjithmonë është të mirë së ardhur ajo. Me që e përmende vështirësi që i kalonë, sepse përveqë është një moment magjik, i ka dhe ata hapat sfidues dhe risa vjen poshnja në jetë. Dhe është një ndrim emocional i nanave. Edhe unë përdu me ndalë që ta relaxojmë edhe pak bisedin, sepse momentet e para lindjes shpesh dalim edhe nga vetja, themi edhe qka nuk thuhet. Edhe është pak që sharake, kur shpesh unë e di edhe gjatë kohës, kur prisja për të lindur djalin e parë, kam dëgju nanat që kanë full edhe fjall, të themi ku e fajsojnë në një farë mënyrë bashkëshortin për gjendin që po kalante. A mund të nga të regosh historit e tila, sepse me të vërtit janë të lezeqme, sepse janë momentale dhe absolutisht të menduar nga zemra. Sa thonë, kërë flasim për këtë pjesë, tash edhe pak ma heret, nuk është që na mbojnë amend, tash, dhe them, nuk është që mbojnë amend, se nuk është në etikën tonë profesionale për mi marë për bazë fjallët me të cilat fliten nga nanat, kur janë momentet kështira. Pa duhet që fryen bisim. Ato pa tjetër se i bojnë këto bisedime, ato kanë besim për deri sa i bojnë ato biseda mrena stafit që ndëcor, normalisht që dhe kanë besimin e jo dhënjës informacionit njashtë. Shto që ato nuk i marrëm shumë për bazë, po na mundohme të ne duke i dëgjuar fjallët me të cilin e shumë se nona ka dol nga vetja për shkak dhimbjes që përjetan, na mundohme mi arrujt anën emocionale se mos më naron depresion pas lindjes, se është rreziku i qartë dhe është rreziku shumë i pritur që ndryshimi hormonal në shtazani me ardhë dheri të depresioni pas lindjes. E ne gjithmoni fokusohu me asoj pjese që me rujtë depresion shëndetin e nanës, që pacientja mos më naron në forma depresive pas lindjes, me qenë krahë të sojnë gjdo moment, kur edhe ajo ndijet mirë ose ndijet kesh në atë momente. Me atë sa keni mundësi, se të tërë që jeni në staf i vogël dhe nuk më rini gjdo herë me u përgjigjë pozitivisht të cilës nanë. Po du me ndru edhe pak emocionin e mundova me relaksu edhe me tregu një pjesë shumë të lezeqme të se cilës gru që e kalon, por edhe zonja Gjiran edhe Mahiret edhe mami tjera e potencun që jo gjdo herë momenti është i lumëtër. Ka raste kur foshnja përveq që mund të lindë me probleme, mund të lindë edhe të vdes një kosisht. Edhe është një moment shumë e dhimbshëm. A keni me siguri edhe ju momentet e tila që jeni përballur me nana të ndryshme? Pa tjetër se kemi momentet e tila që janë momentet ma të pa këndshme, mundu me thonë, leresht në profesion, për shkak se nuk është e lejtë për një nënë,
që ta humb ose ta lind një fëmijë me probleme shëndetësore pas lindjes, për shkak se është një pritje që pritet, një pritje ëmbël për të. Një gëzim i familjes, një ardhje një jetë së re. Ne si profesioniste mundem me cilësu profesionin tim si mami, që kam më takon mund në ato momente, është mbështetja e gruas këto momente. Mbështetja e gruas këto momente, ndërsa si dhënia të informacioneve është pjesë e ginekologut, ku ndikosisht pas daljes lindjes është pjesë edhe e pjesës në natologut. Roli jonë është vetëm me mbështet, me këshillu, mi adhon për krajën e nevojshme ajo ku ka nevojë. Ajo ku ka nevoj. Eksperiencë e hidhur është edhe nanën tonë, se na e bashkëndjejmë. E bashkëndjejmë pa dyshim që e bashkëndjejmë nanën. Ndërsa momentin kur nuk kena raste tilla, e kena vetëm raste gëzimi mbrana klinikës tonë, nuk ka gjë më të bukur se sa të shkosh në shtëpi dhe të paramendosh se mbrana klinikës ka sjell një jetë. Po, ke shpëtulli dhe kësi në jetë. I kem dy cilësit, se tash dalimi i mamis me infermieri një ka qëto dy dalimet. Infermieri e ka me shpëtu jetën, ndërsa mamia përvesh që e ka shpëtimi në jetë, se ka dhe cilësimin se si edhe një jetë shtes për vazhdimin apo për edukimin e prejzatë në nërës. Sara, më falë se për ndërprej. Po e tregoj një histori, apo një ngjarje e cila ka ndodhur shumë vite më parë në një prej shteteve në Amerikën Jugorat, në një vend, nuk e disë më sakt ku, por e kemi postuar në portalin familja jonë, ku një mami gjatë një periude ka bërë ndrim të foshnjeve për rrëth 2 vite, dhe pas 20 vitesh ka njoftuar publikun se në vitet 1960-61 fëmijet të cilët janë lindur në këtë periud duhet të bëjnë testet e ADN-s për që të gjejnë fëmijet biologjik. Nuk po them që është një ngjarje e mirë, ajo faktikisht është një skandal që ka ndodhur gjatë atyre viteve, mirë po e shohim edhe ne në Kosovë që ka prej prindërve, hej, mësë ma huto bebën, është beba jem, ka kësi rastet që kam dëgjuar ndoshta në klinikën e ginekologjisë. Sa është ajo besa që e ofrojnë mbështetje profesionistë tek prindërit, që ata mos të kemë kësi dyshime? Besimi është 100%, kështë që ju thëmë e bindje në pjotë dhe gjithë aty në shikuzve që përna shikojnë, se besimi është 100% i sigurt, tash ku polimet e besimi 100% i sigurt që është në këtë aspekt që të e cilësove, është se momentin që nona lindë ndërlidhe numrat e dalimit me të cilat ne i dim që nuk ka mundësi të gabimeve të tila profesionale. Në eksperiencën time nuk kom hasër asë një herë mranda asoj klinike në një veprim tjilë, për shkak se identifikohen në bazë të shiritit me të cilin është numër i cili është numër identik i nonës që ndërlidhet me pjesën e foshnjes. Se ne dim që pas lindjes normalet, ash ma dhe nuk bat, ka me qëndru nona ofër foshnjes edhe tërkohën. Prej periudës lindjes, pas lindjes e derit e vazhdimi për në shtëpi që merë dhe këshillën e fundit, ajo ka foshnjen ofër. Po tash mujna me ndërlidhe dhe pjesën tjetër, kur nuk i kanë gjendjet mirë shëndetësore që duhet mu transportu për intenziva, apo dhe të lindjet me operacion që ne dim që... Po ajo ndërlidhe gjithmon me numrin i cili vendoset dëmës në salën e lindjes edhe në eksperiencët e mija, asë njëherë nuk umë hasë në rastet e tila. Kjo është shumë mirë që tek ne nuk ka asë në loj hapsire për të dyshuar. Por edhe një gjithë të fundin nga ona ime, në mjekësin moderne, apo një mjekësin më të avancuar në shtetet e tjera, apo emancipimin e njerëzve në shtetet e tjera, është edhe surrogate mother, pra nëna e cila mbet shtazëm për një qift, ose për një familje të cilët në base e kanë të pamundës që të kryojë një familje, dhe gjendet një nën e cila është bartëse e frytave të tyre dhe të kryoj një fëmi për ta. A ka hasur ndo një pytje të kjo si mami? Ose a ka raste? A ka raste? Ne dim që vrana klinikës tonë nuk kryon trajtime tila, edhe pse jena në zhvillojme dhe në pritje që me qenë fertilizimi artificial, që për cilësante e si fertilizim artificial. Jo, është fjole për nonan, ka gratë të cilat e mbojnë shtatë zanin për një gruaj tjetër. Për me qenë dhuruse për prindrit e tjerë. Po.
Nuk është e bazu me leqë kjo dhe kështë që nuk ka raste të tila mrena institucioneve në tonë. Spo ku tash, më së e them që nuk ka raste se nuk kam informacione tila, mirë po përderisa nuk jenë bazu me leqë, na nuk jena informacione tila me të cilat jenë kryen ato lindje mrena institucioneve tona. Po, unë përdu me dalë të një pjesë tjetër vjollë, se unë e thash më herët që ka momente kur foshnja mund të lindi me pasojat ose me zhvillime jo tipike, por edhe mund të lindi dhe të vdesit thash njëkosisht. Por ka raste, kur, sidomos gjatë Covidit, kemi pas disa raste, por jo vetëm gjatë Covidit, kur nga vështirësit apo smundjet tjera, dytësore, kronike, të ndryshme, edhe nana mund të nëndroj jetë gjatë lindjes. Edhe po besoj që gjatë 22 viteve jeni balafaquar edhe me raste të tila. Pa dyshim që jemi bëlla faqu, mirë po mundë me thonë që fatë mirësesh nuk ina pas rastë që pishta. Pa. Tash, është një ke prej... Përveç Covid-e që përmendat, pa. Covid-19 që ka qenë luftë, me një farë forme luftë e gjithanshme. Këpike, pa. Pse e ka prik edhe anën e nonës shtatë zonë, nuk imi pas vdikit në loja, fatë mirësesh. Fatë mirësesh, pa. Në periullën e pandemisë. Mirë po në aspektë normal të lindjes, që cilës që e bërë si pyjtje se mund të me ardhe dhe rritë vdikja pacientes, ne dim që shtatë zania nuk është mundje, po ka komplikime. Pa, ka komplikime. Si dhe mos kur shoqërohet me smundje tjera. Tash, komplikacionet e shtatë zanis mundet me ardhe dhe rastet e tila. Unë në eksperiencën time kam hasur vetëm një rast, që fatë mërësisht, mundet me cilë super 22 vite, nuk kam hasur shumë rastet e tila, që përshka këtë komplikacioneve të saj kardioke, që ju ka pa mundcu shtatë zania, ajo pak shilimin e mjekut profesionist gjinekolog që ta zhvilloj një shtatë zani që ndeqme, që gjithmonë gjinekolog e dhonë në basë smundjeve dytësore që i posedojnë pacientat, ka ardhe dhe dërti komplikimi gjatë lindjes për shkak të smundjes dytësore kardioke edhe ka ardhe rritë e përfundimi fatalitet. Ndërsa sa i përket anës me të cilat mundet mu cilësu se nga bime tona profesionale, nuk ka hasur asë një rast. Cilë është një rast që e mbanë mendë dhe të themi të kujtohet çdo sekond kur folë për punën tëne? Profesionit që e këmë zgjithë. E jo e pa da fjallin nga eksperienca me nanat? Eksperiencat me nanat, me të thonë drejtën tash me cilësu vetëm një rast, kam shumë raste tila, kështë që nuk ka diçka që mundë me cilësu vetëm si një rast, se çdo ditë punës time që këmë përfundu, minimalisht 30 pacienta kanë qenë në bikqyrien time. Tash për 30 pacienta në bikqyrien time, mi krasu me 22 vite, ato eksperienca të një veçbara së këshohen edhe ka rastet shumëta. Ka rastet shumëta. Ndo një që e këshë mujt me vequ që gjithmonë ne kejmë kujdes, duhet me pas ndo një rast, që ndoshta nuk dele asë një herë. Në aspektin pozitiv, ju thash edhe pak ma herët, është përshëndetjet e femijeve që ne i kemi sirë njëtë, kur i takojmë pas. Tash, edhe rastet e tila, kur atakojnë një nonë, edhe ma të regon gjarja nëse se për neve është diçka që për neve momentale harruat, qka kena vepru në ato momente. Na ja dhomi ndimin, mirë po mirëm edhe me pacientat e tjirë. Tash, një kosesht e pas diso viteve, kër e bën atakimin, kër e ka bën atakimin personalisht me mu, me ka të regun gjarjen se si unë përkujdes për atë nonë, edhe njoftimi me atë foshnje, me të cilin një përkujdes për të në gjatë periudës lindjet. Qëtë e në rastet ma të mblat që edhe që më bëjnë krenore që jëmë këtë profesion. Po, unë na folim gjatë krejtë kohës e emisionet edhe për ndikime në rjetëve sociale që nonat shprejnë edhe fjallë të mira, fjallë falenderuse për punën e juj, sepse është një periudhë jo shumë e letë dhe unë me të vërtetë si një nonë në këtë rast të falenderoj se cilën prej mamive, njëkosisht edhe juve që jeni këtu së në studio, por pambarësisht kapaciteteve të vogla të cilat ju ofruen nga institucionet relevante të cilat kanë përgjithësi më të mëdhaja nda jush, ju prapë se prapë atë humanizme dhe dashuri nuk e kursani për neve nonave, gjë që është një ndjenjë, një nga përkrajet më të mëdhaja emocionale që e marim të pakten gjatë atyre minutave apo oreve të vështira, sepse nuk është as pak e letë cilja e fëmijet, përveç që është magjike, shajtë, dashur, momenti parrushur, e ka dhe ato momentet e vështira, shu që ju bërë një pun të shajtë dhe për me të vërtet për të admiruar. Faleminderit për vlerësimin, Saron, që po na jep edhe po na jep një motiv, në fakt, se edhe pak ma heret e cilësum se numri vogëli ma mijave në balafacimin me punën nësajt për dëqme, është bajagisht një sfide rëndë. Dhe gjo, është s'ka institucion që nuk ka vend për ankesa dhe absolutisht është shumë normale dhe pranushme se cila
ankesë që mund të vi, edhe kjo e sqaroi edhe drejtoresha e shoqatës që nëse ka vend për ankesa, ka për shkak të kapacitetit të vogël apo të punësuarve të pak dhe që nuk ja delni të mbuloni të gjitha kërkesat e pacientëve. Madje mu po më kujtohet tash me nda edhe me shikuesit ton që më la shumë përshtypje që të ka bë me u ndi mirë dhe keq njëkohësisht kur pavarësisht punës, dinamizmit, sfidave që i kanë ty këtu përball, kur një nënt ka kërku ujë dhe fati ka desh ju ke përgjigj pozitivisht dhe nuk të ka ngel në merak që nuk ju ke përgjigj sepse në ato momente pas ka ndodhur edhe një fatkeqësi dhe nana nuk i ka mbjetur lindjes. A mund ta ndash pak me neve këtë? Ajo është rasti me të cilin mbetet mendje për gjatë krejt kësaj karriere deri në këto momente që jam staf shëndetësor. Jo në periudhën e lindjes, po në fakt periudhën e pas lindjes. Ky është rasti në fjalë që pak më herët veç e cilësum si rastin fatalitet që ka qenë me probleme kardiake. Po. Ne të gjithë mamijat aty jena të thirrura për nevoja fiziologjike të nonës. Tash cilësimi i kësaj ka qenë se para një pjese të madhe të gjatë vizitës të mjekëve që na jemi një kuadër pa bagi, mi aftu shumë në kryerjen e vizitës pacientave, ka kërku ujë nga stafi shëndetësor, gjë që mu më mbet në mendje se kërkimi i pijes që ofroj nana para një stafi tillë, atëherë me të vërtetë është shumë e nevojshme mi ofru momentale. Dhe ja këm ofru, si mami që e këm pasë edhe në detyren timi profesionale. Absolutisht, por edhe përshkak njerëzit dhe këtë bjollës. Pa tjetër, se na jenë me gjithmonë, ajo është human, për vetë profesioni ju, në është human. Atëherë, ajo me kam bitë mendje edhe që ka qenë edhe fataliteti i pas lindjes përshkak problemeve kardiake, që e thash pak ma iret. Se jo përshkak të komplikimeve në periullën e lindjes, po përshkak se është marë miratimi mjekut para prak në pjesën kardiake, që për me fillu një shtazanit e shëndechme, edhe kështu që aja ka qenë diçka që më kam bitë mendje pak ma gjatë, urimet e soj që mi ka dhonë momentet e fundit. Urimet e soj që mi ka dhonë momentet e fundit. Ajo ka qenë eksperiencë pak ma që më kam bitë mendje dhe më ka prejkë ma tipe nonën pëtionë. I kena i dhe një fundo ofër. Pa dyshim se po, se ka qenë detyrat e mija. Absolutisht. Unë të falenderoj edhe për kontributin që bënë gjithë ditë në punë gjatë kërënës e dy viteve, por edhe për kohën që gjithë e marë sot në emision. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën. E një kosësh për shqytërasën që mja vuru dhe mamijave ditën e tyre, edhe 12 majën ditën e infirmjerisë, është java infirmjerisë. Po, me që jemë simdhanëse në infirmjeri dhe po ndronë gjeneratat e shumë, ta unë shpesoj që ta kene entuziasmin e juj, së ditët e ri. Mirë, faleminderit shumë, aja është knatësia me e madhe, që kom pas fatin me misil brezat e ri, në fushën e profesionet, edhe knatësin matë madhe ndjej se është gjenerata 6, në fakt me të cilën kom pas eksperienca tila në ligjerem për shëndetin e grus, kur ja takojnë për institucione shëndetësore dhe me të vërtet e shëtë që kena njërë një shumë qëndosh edhe shumë të përkushtume në punën e tyre. Nërsa ta është shkoha për magjikët edhe i kemi dy super magjikë. Dalë, po afruemi të super magjikët të cilët ti tërëm në hyrje të emisionit, pra janë binjakët, Noriko dhe Neroni.